Këtë komunikim me ju dhe me gjyretarët e Gjirokastrës do e bëja dje, por për arsye të njohura nga të gjithë, për shkak të ndarjes nga jeta të mikut dhe kolegut tim Bashkim Fino, po e bëjmë sot. Shfrytëzoj rastin që edhe një herë të mbushulloj gjithë mit, kolegët dhe familjarët e zotit Fino. Të nderuar banorë të qarkut të Gjirokastrës, dua t'ju informoj që dje bëra një kallëzim penal në prokurorinë e qarkut Gjirokastrës dhe tashmë e denoncoj edhe publikisht përpara jush se një individ i kurdisur nga Rilindja ka shkuar në disa lagje dhe shtëpia banorësh duke përdorur emrin tim, duke ushtirur e gënjur sikur është i dërguar im, duke pyetur banorët se kush janë familjet në nevojë që t'u jap para për t'u blerë votën. Kaq poshtë ka rënë Rilindja dhe kaq të ligë dhe të paligjshëm janë sa që kryen veprime të tilla kaq të ulta dhe kaq korruptive, duke u përpjekur të minimizojnë humbjen e madhe që i pret më 25 prill. Ky skandal vjen me njëherë pas denoncimit tim publik që bëra në media para disa ditësh, që në Gjirokastër po blihet vota nga Rilindja me parat e drogës dhe të korrupsionit, duan të blejnë votën dhe të ruajnë pushtetin edhe më gjatë, që të shtypin me këmbë edhe më shumë banorët dhe familjet e thjeshta të qarkut ton, që të varvërojnë, të zhvasin dhe shpopullojnë më shumë qarkun ton, për të përmbushur misionin e tyre të ligë dashakeq, për të izoluar dhe shkatruar totalisht qarkun e Gjirokastrës, dhe për të shndëruar në një xhep gjeografik dhe xhep të përfitimeve të tyre me drogën dhe aktivitetet e tjera të paligjshme. Ministria e Brendshme, si që shikoni të gjithë të nderuar qytetarë të qarkut ton, ka zbarkuar e gjitha me makina policie dhe foristrada që xhirojnë gomat në rrugët e Gjirokastrës, duke vënë në shërbim të fushatës aparatin e policisë së shtetit në kundërshtim të plot me ligjin dhe kodin zgjedhor. Këto veprime do t'i kishte zili edhe sigurimi i shtetit i regjimit totalitar. Kan frikë nga humbja e thellë që i pret. Ata me foristrada, por unë do t'i mund me këmbë. Si që ka mundur gjithmonë, në këmbë ju kam takuar derë më derë dhe në këmbë do vi gjithmonë për të ndarë hallet dhe shqetësimet me ju. Të nderuar banorë të qarkut të Gjirokastrës, ju e dini më mirë se kushdo tjetër se kush i bën këto lojra, kaj të ulta dhe thur skenare të tilla mashtrimi. Unë kam shkelur vetë personalisht në çdo rrugë, jam ulur në çdo familje dhe kemi ndarë së bashku çdo hallë dhe çdo shqetësim. Ndaj, mos bini pre e këtyre mashtruesve Rilindas që çojnë njerëz në emrin tim. Rilindasit nuk vijnë dot vetë tek ju sepse nuk justifikojnë dot varfërinë që ju kanë shkaktuar, mjerimin që ju sollën, ndaj bëjnë akte të tilla të ulta. Mos bini pre e këtyre të mbaruarve dhe të larguarve. Së bashku do gëzojmë me fitoren e madhe të 25 prillit, ku do gëzojmë jo vetëm largimin e këtij sekti korruptiv dhe malin, por të gjithë bashkë, opozitarë dhe socialistë të ndershëm, do punojmë për të hapur sa më shumë vende pune, të nxjerrim familjet e thjeshta nga varfëria dhe të zhvillojmë qarkun ton. Ky është misioni im. Ky është premtimi im që do e mbaj fjalë për fjalë. I bëj thirrje policisë së shtetit të distancohet më një herë nga skenarë të tillë provokimi dhe mashtrimi. I bëj thirrje prokurorisë që pa dinë time të bërë dje ndaj këtij akti të shëmtuar të Rilindjes, ta zbardh sa më shpejt dhe fajtorët të përballen me drejtësinë. Të nderuar miq, edhe pak ditë na ndajnë nga fitoria e madhe, dhe pak ditë dhe Rilindja, aktoria e mjerimit të madh në qarkun ton do të shporet. Edhe njëherë ju bëj thirrje. Mos bini pre provokimeve, mos lejoni më t'ju gënjejnë dhe t'ju mashtrojnë, mos pranoni t'ju fyejnë integritetin dhe krenarin tuaj dhe të kësaj treve. Të gjithë së bashku t'i largojmë përgjithmonë dhe të nisim një të ardhme më të mirë për qarkun e Gjirokastrës. Faleminderit. Atëre,
Ja kam bërë të qartë në denoncimin tim që kam bërë në prokurori se kush ka qenë personi jo me emër, po me përshkrim, cila ka qenë makina që ka vajtur dhe ka takuar banor, pavarësisht se banorët nuk e kanë pritur, siç jam informuar unë, e kanë larguar. Personi nuk është nga rajoni i on, pra nga jugu, është i ardhur, është i panjohur për Gjirokastrën, por jam i sigur që për policinë e shtetit të Gjirokastrës edhe më gjërë, është person i njohur dhe mund të jetë dhe pjesë e forcave të policisë.